Disa nga martesat më të forta janë ato që i sheh më pak. Martesa jote nuk ka pse të duket e përsosur në Instagram. Mbaje mend këtë. Disa nga martesat më të bukura janë edhe më të qeta. Jo sepse nuk kanë sprova, jo sepse nuk kanë vështirësi, por sepse e kuptojnë se çdo miqësi nuk ka nevojë të ekspozohet. Disa bekime janë më të bukura kur mbrohen, sepse jo çdo lumturi ka nevojë për duartrokitje nga njerëzit. Dhe jo çdo miqësi duhet t'i tregohet botës. Ndonjëherë, bereqeti qëndron në atë që ruhet mes juve dhe Allahut, sepse disa gjëra janë më të bukura kur mbrohen sesa kur ekspozohen.